Und fall das Schuri, fall mir dhe ju. Si gjitho fëmi tjetër, edhe jeta ime është e mbushur me surpriza dhe të papritura, si ky libër, unë do të lexoj disa vargje. Të jetosh me autizëm për të mos ndihesh i tillë. Autizmi është një gjendje që prek mënyrën se si truri përpunon informacionin. Edhe unë ka një zemër që rret çdo ditë. Të jemi të duruar duke më kuptuar do të jetë një mbështetje e madhe për mua. Autizmi është një betejë pa fund, ndaj ju lutem më ndihmoni të jem një prej jush. E kam shumë të vështirë të pres radhën se më krijon ankth. Ju mund të më ndihmoni mua duke më kuptuar gjendjen time dhe të mos më vini re në dukje atë. Jam shumë i vendosur për gjërat që dua. Të flasim njëri tjetrin, një për tjetrin. Gjërat që vlejnë shumë nuk kanë çmim. Por, të jesh me autizëm ka dhe avantazhe sepse truri im është shumë i mirë në fiksimin dhe mbajtjen në shumë gjëra si kryeqytetet e shteteve, targa makinash, vende të ndryshme e tjerë. Të lutem, mos më diferenco, buzëqish që më dhura. Më bëni të ndihem një prej jush. Or perhaps same.